si kur jemi loda, në veçanti lodën e lagës. Po aty kush i zoti shpis Basaj Svet, edhe në rënje e veni gjithë shikus e televizionit Fontana, me një përshëndetje anekdotike të valsis madhe. Atje kur shkon musafir, i zoti shpise ngre dollinë dhe i thot: mirë të shkelt koma, mirë të fol goja, sa kofsh ernofsh, ti që erdhe, ke dit lumen, ke dit gzume me jeshu këtë vene, këtë kuven. Musafiri, në shaj respekti për zotin e shpise ngre dollinë dhe i thot: armiku kësoj shpije kohët për te i detit zi. Me një kasol me kosh, si mrena si jashtë, e këto fjollu kopshin, si balta gardit, si larushkut dushkut, si samori mushkut, si vena bardokut, si mjolti mustokut, i bof mirë stomokut, e ju rritnerat zotit konokut. Zemrat knjoft. Shikusën dhe gjusë të ndëruar të radio televizionit Fontana, këtu nga Oda Lales ju përshëndesim nga zemra. Sa në temi të bu, normalisht një grupë trapsat të shikom këtu prezent. Nazmi Hajdarin, mirë se ke ardhë Nazmi. Basri Balja, mirë se ke ardhën. E kam Gani Shashivarin, mirë se ardhë Gani. E kam Sërë Shashivarin, që ka ardhë me një emision të veçantë, për është një ndër ndëgjuesit e rregullt të radio televizionit Fontana. Mirë se ka ardhë sytë. Po, kush e ka ndëru Odën mas shumëti, se mërgjimtari Shabaljaqi që gjindet mesin tonë. Mirë se ka ardhë Shabaljaqi. Mirë se të gjeta burra, e mirë se të gjeta lallë, dhe në TV Fontanën ju respektoj dhe ju përshëndes me zemër. E tash du mja morë 2 minuta. Po e shihni që të vegël muzikore. Kjo kisha pas qef mira, por nuk di mira. Këta e ka punu një mjeshtër i njoftër, një mjeshtër i madhë, Himziz Zekaj. Dhe ka punu për radio televizionin Fontana, për vjetorin e radio televizionin Fontana dhe për detlindjen e drejtorit e radio televizionit Fontana, Zaqir Mehmetaj. Dhe shih çfarë. I lumë shëndurët mjeshtrit që e ka punuan kaq bukur. Po, kjes mjaftën, për me quen amanetin në ven, ma qëto, e du të më qunën në kom ka daldal, hëpar, edhe me thirë të Zaqir Mehmetin, drejtorin e televizionit, edhe me adërzuën qytelinë. Hajde Zaqir Mehmeti. Lola jorë mirë se ke arë me të gjithë këta burra. Mirë se u kem gjithë. Faleminderit për këto befasit këndshme që po na sjell. Bashkë buj me bosa në shumë të mira. Faleminderit mjeshtit më të mirë trojeve shqiptare të punimit të instrumenteve të folklorit ton, Himziz Zekajt,
edhe falemnderit ljalës tonë. Urnë e gëzëfsh. Faleminderit shumë. Do ta mbajmë me krenari dhe me nder, edhe kur të kemi kohë do ta varim ballë tut ljalës. Faleminderit. Tim Zizeka i faleminderit. Mirë se keni ardhur. Mirë se kemi gjetë, faleminderit. Nazmi Hajdari, pas kësaj ceremonie shkon konga. Po, pa pretesë. Hajde, aja thojnë, Jemi të kënaqur që jemi nodën e lalës, nodën e bidylit të odës. faleminderit që keni ardhen. Edhe shiqusit e ndëgjusit minzi po presin mjë ndëgju.
mas me punu. Me sontoni mas me punu, na kadijego i na kajrovinu. Na kadijego i na kajrovinu, besin vjetë leta ka sonu. Besin vjetë ka sonu, shkolla në shqis në kalonë me su. Shkolla shqis në kalonë me su, haqiz e këllë pasan gu. Paska ke vodem në vjoar, në sheko shove vazhë shetar. Në sheko shove vazhë shetar, gjithje kona me faqetar. Gjithje kona me faqetar, shkolla drejta në kanë pasinjar. A keme vetin përgjen e Gjakobën, në sonjar shajmo, kërkujnë a Kosovë.
sakalit dhe kushtimin. Au, neve e shëfusë të ljubnës. E, mërë Nazmi Hajdari. O, foldo. Konga. Po, ti edhe kantautor? Shkruan edhe tekste? Po, më në ka pak. Ke dhe i liber të bëtu? Këngë të lirisë. Ka bëtuar Nazmi Hajdari. Këtë vepër me këngë autoriale. Normalisht që këtu janë këngë, po përshkruan me fotografi të ndryshme. Çka t'inspiroi që ta bëjsh librin? Thonë të drejtën, këtë libër, ku fillu më me shkru nga pak, po varë më ka shku mendja që është mirë çka shkruhet harrohet, çka nuk shkruhet harrohet, çka shkruhet mbetet për gjithmonë. Dhe isha duke udhëtuar me Muzaferin, do e tha, çfarë këngë ki me knu në televizion që po shkojmë, thash pa këngë të mi jo nip. A i kitë shkru më ne i kënë, thash jo bejdi për mesh. Do e tha, muj me bon deshe, këto këngë tu, tha i kënën tjetër kush, tha të unë i kum shkru. Janë autori i tyne, dhe aty ndrova mendim, thash mirë këtë këngë me bo me një liber. Dhe gjitha ato fleta që kisha shkru i bo në tub, dhe shkova të profesor doktor Zymer Neziri. Ja lash atje, thash ti mund me vlerësu, a ban me dalë këto këngë liber për shikuese, për lexuesit, apo le të mbetën kështu, i ka marrë disa ditë, i ka shpletu, tha këto këngë ban me dalë liber. Dhe redaktori i librit tim është profesor doktor Zymer Neziri, që e përshëndes nga këtij vendi. E përshëndesim doktor Zymer Nezirin, i cili ka pas son të tjetë këtu, po gjindet në një aktivitet dhe vetin në Tiranë. Prandaj për ata s'ka mund tjetë këtu. Këto në kohën e ku pas këshilltar, do çdo këngë, çdo imësin ajo është morë me to dhe besoj për lexuesit është një libër i kompletuar. I kam dhe vlerësuesit, recensuesit, profesor Pran Bozhalën, profesor Ahmet Qeriqin, një profesor Ramadan Begu, bashkëtar joni, dhe Visar Munishin, që ka dhënë vlerësime mjaft transeshme. Libri ndahet në 3 kapituj, këngë historike të vjetra, do të pej betejës Kosovës dhe në luftën e fundit të ushtrisë shqiptare. Kapitulli 2 është kryesisht për dëshmuar dhe luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe kapitulli 3 përfshin këngë të ndryshme, këngë dashurie, këngë gurbete dhe të tjera. Po besoj që për lexuesit është një libër që edhe i pushon syni, po edhe i pushon trunin duke lexuar. Unë du me të pyet diçka publikisht. Po me bon vakim om himenja mu me knu. Du me knu. A kam autoristimi marrë këtë tekste me knu aja? Po me knue, ban me knu se këto këngë, kur është dalë libër, është për të gjithë. Kur është dalë me knuën, për ata janë shpërndarë, dikun 1000 copë janë shpërndarë në për publik, këngët e mia duhet të këndohen. Unë një pas një këndoj kështu e ingjizoj, por të gjitha këto, të gjithë kush don me këndu, ka të drejtë me këndu.
Nuk jam asi me cenzuru, me kurzu, por janë këngë për publikun. Po kja, shumë bukur, veç suksese. Po e shë që këtu ka, libri ka dhe fotografit ndryshme, nga ngjarjet e ndryshme kulturore, nga pjesëmarrjet në për festivale, pastaj ka mirë njohje që kene marrë në për shumë festivale pjesë. Këtu sigurisht e pasurojnë librin, po është edhe një pasyrë e veprimtarisë tonën përgjithësi. Po të gjitha këngët ju mundu me shoqëru me fotografi. Do thot, nëse i knohet një dëshmorë, është fotografi e dëshmorët. Nëse një beteje ka pjesë nga beteja. Këngët dashurie, ato kanë disa fotografi që e shoqërojnë, qoftë me instrumente, qoftë asi, dhe çmimet aty janë pjesë e karrierës time, diku 23 çmime deri tani kam në për festivalet në gjeshme në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Kjo është një karrierë ime që e kum bon për këto 20 vite, 24 vite tash u banën, po gjitha ato i kum bashku, i kum bon tup në këtë libër. Unë kam edhe një falendrim të veçantë për ty, publikisht, të pas parasysh se pisha edhe në libër që janë shumë fotografi, që ne organizojmë ditën e plisit. Edhe ditën e plisit për fillimi jeme ne. Asnjëherë nuk je ndahen. Edhe po shë se ke pasqyru edhe këtu, njerëz me plisa, po na jem pjesë e ditës plisit që jem këtu gjithë me plisa. Sepse ku do që jemi, ne organizojmë. Për shumë që kam Shabaljajqin. Shabani në Amerikë organizon ditën e plisit. Në Amerikë e prezenton ditën e plisit që e botojmë ne këtu në Kosovë. Dhe ajo është ma madhe se gjithë shka. Pastaj gjithë ne i bëjmë plisat. Jo pse dojmë me u bo me plisa si dikur, se s'mujmë, po dojmë me tërgu që plisë janë joni, jo i dikuj tjetër. Plisi do të me shku në UNESCO. Sepse, nëse bëjmë azon, e lajmë anash, na ikë su kur lahuta që da ka ikë. Prandaj për ata plisin do të ndërojmë, do të adum, dhe veç mas ta kultivojnë të generatat e reja, që ta din që plisi është i gjyshve, i babave tyne, dhe normalisht se ky plis nuk është i huj, dhe të mos ju vje marra gjeneratës të re që t'i bëjnë plisat e bardhë. Dhe kove të fundit këta kem dukshëm. Ata që na kanë ndihmu ma shumë të ditën e plisit, janë edhe adhurusit e futbollit, që anë e mbanë botës e veç as në Evropë, vërshun me plisat bardhë dhe i tregun botës se na jemi, që ta jemi ne shqiptarët, që plisi bardhë është i joni. E që u agat në gjusët të në, ola, lej fjallë, po që shfar kantar ki, aja thëjmë kongës, hajde mërë për hajkoft, hajde. Boy
të provi, o si jam vjoloj të dësoni.
kanë verat. O mushën molen vladhjema Mu shemriz dhe vla qobanije. Të mrizi vlas gjojtyje O motra mjen s'ka ku me këtyje. O vëllaj, o jem joj, ej motre tash pa mjene se zaver. O vllat ka metën breshon janë jeme Kamet med vëllavat e më shenj. Shka do t'ban o vlo motra mire O vitoj vajtu e do t'jepen. O vëllaj, o jem joj, ej dashni vllaj. Habert mirë motra kanije. O vlo ka dhon një trim të ijem A ka dojnë shqiptar azgan. O sa ku ka ti pojtojnë O paruni me qene beson. Aj të merë o vlo gjakun tanë Oj pajton motre me nona. O vëllaj, o jem joj, ej dashni vllaj. Zemra u knjoft. Bashkë me ju. Au knjosh në kini. Du pak reklame po. Po e sheni sofrën? Sofra plët, po edhe sofër mbi sofër. Këtu, kush di me përgatitur ushqime kaq të bukura, për pas freskis. Freskis të borimi i stogut, me pronarin Armen Delia, tu rritnera Mendelia, gjithmonë paq. Ju shto bereqetit gjithmonë. Po një ashtu, që tu e kam një ajran. Ajran Golja. Ku shqyqëri dash Golja, ne i ka prun këta ajrana. Dhe une e kam dërmen se jam marak në ajran, du me provu. Super. Au, merni. Ajran Golja. Ju rritnera. Po një ashtu po e shini odën. Sa bukra. Po kush ka ditë tjetër, ka që bukur me pregadit, pos se shilte tradicionalin Prizren. Dhe kush është interesu, mund drejtohet atje dhe me bodën, kështu sukur që po sheni këtu. Tash du më mori libër në dorë. Ky libër është me anekdota.
Këtë liber e ka shkru Muzafer Osmani. Po është botimi 4, se kanë hecë, kanë shku botimet. Dhe botimin e dytë, pritet që në vitin që po vjen në fillim për herë, ta botën. Kështu kum njën, Muzafer. Qa bën me na full pak për këtë liber dhe për këto anekdota? Para se me fillu në anekdota, mi thonë. Për liber si pjesë që për mua është jashtëzakonisht me rëndësi, me thonë që ajo elementi kryesor që më ka shty me orderi të ky botim, është një numër të anekdotave, baboj mi ndjerë mi kalon si do shkrim, disa të shkrume, disa të tregume, dhe me një farformen si ishte në fund tjetës sina mala edhe si porosi që në herë kur t'i vjerani me i qitë në letër. E kom pos me kogja vështërsi me hinë këtë fushë, sepse si ekonomist me profesion, me ardhë me hi, mudo kësë kur me hinë malë pasakic, po gjithmonë t'i pos shokët, misht dhe dashamirët ofër vetës, dhe më thonë një adel. Kështu një falederim të veçantë, pa diskutim se kur ja kësha tregu e ritregu të modhet profesor Sali Zogjoni, që është një ndër mbledhës edhe deklamuesit më të mirë në të gjitha trevat shqiptare. Sali Zogjonin. Ai përveç se donte me domethënë që unë si djali i ri me hinë këtë fushë dhe mi dha disa komplimente se kam afinitete deri dikun, sukur e kuptoj dëshirën e madhe teme që babës tem ja qit, domethënë këto anekdota në letër, më kam mbështet në mënyrë të vazhdueshme derisa sa kam marrë tek botimi, pa diskutim se ishte edhe dëshira që sadopak edhe unë të kontriboj në këto trashëgimi që e kemi për lakmi. Shkruaj ti qes në letër sepse veç ka shkruat thuhet. E thot mirë i madhi akademik Mehmet Halimi, që mendoj që është akademik edhe në letër edhe në vepër. Thot shkruajmë se nëse nuk shkruajmë, thot edhe gjonat e vërteta shndrohen në pralla. Bile sa i e bën një krahasim të shkëlqyshëm, Basaj Smet, thot bisedat janë gjahu e shkrimi është kurtha. Prandaj domethënë të shkruajmë sa më shumë ti që sëm letër, sepse veç kështu ruhet kjo trashëgimi dhe bartët tek gjëratat e reja. Po unë mendoj që e meriton edhe të televizioni Fontana, po edhe Basaj Smet në veçanti që vazhdimisht edhe në këtë odën e lalës, po edhe në ditën e plisit, vend të rëndësishëm i kushton anekdotës. Dhe gjithmonë ja lën një hapësirë. Domethënë, edhe ky është një kontribut jashtëzakonshëm që përveç se neve na krijon një mundësi që këtë dashnin për anekdotën që e kemi me tregu tek gjenatat e reja, po jep edhe një mundësi me mbet historik Basaj Smet. Domethënë që këto, domethënë përveç se i shohin shikuesët e televizionit dhe ose i ndëgjojnë ata pjesëmarrësit që janë ditën e plisit, këto ruhen fonotekën e juve dhe bartën kështu tek gjenatat e reja. Ty suksese, edhe suksese në botimin e dytë librit që dënë me Faleminderit bërë. shumë. E tana, Lala ka lexu librin, i ka lexu anekdotat, po këti të t'pjaumoj mendi qysh, po marrë të tjepe haraj, më do të më vjen thotë, do më mi tregu që mos po i moj mend, për shumë bardhoka babës. Shka ke? Aman mërë Basaj Smet, unë e bile se kam për knatësi me tregu anekdota, po në disa vene kam pak me vështërsi, për shembull kur është Basaj Smet aty, është Shabin Lojqi. Me kallëzu në anekdota tani më do kësë kur asoj shpis me qeremitet kuqe me qitë ka shtekne për mi. Megjithatë do t'i tregojmë do, e pas ke zgjedh një kohë gjatë mirë, se tash është edhe dhjetori ku ha mërkimtarve, ne këtu jemi bo pak interesshi. Një djali i ri i Ferizajt atje, para lufte shkon në Gjermani, edhe martohet me një nuse me ngjyrë. Me një sesake, familja nuk e pranoj këtë fare, edhe një kohë gjata i s'vjen heq. Mas lufte, mirë po kjo ja kish mësu gjuhën shqipe dhe traditën shqiptare. Mas lufte e merr nusën, vjen, kur erdh atë naton shtëpia dhe e u bon, si me pasin shtëpina i qenonse. Si boni zonë heq, as djali as nusja. Të nesin sabah kur u shumë, nusja po i thot baba, më në qove plakit. Plakit tha më në qove brevi, po e bon që ditë shpedin Shqipën, dhe e pim ka i kafe, tha e pim brevi ka i kafe, e mori ja që ti plakit i kafe, tupi kafe, penzir qontën, një tupare. Bob tha këto i keni për shpitha, me në rejtë shpitha se ja pas ka ndjek gjatë lufte. E në zura dhe i tupi thot Bob tha, këto e kitha me hongër e me piq qatë dush. Dhe në vitritha se në vitritha ke me orë, tha prap. Atër plakit ju në shira i drëty po i thot, bardhok jam babët bre. Po Bostani me kokoll? Mara Basaj Smet, unë menoj që njërin dër elementet, sepse e ka thonë mira Madar Shabari, kur e kanë vetë, kur do të shohëm Selametin.
ka thonë kur ta dojmë shoqin sa s'pe dojmë. Kur të dim sa s'po dim, kur ta qesu menën para i notit, edhe kur femra shqiptare do të flet në prisosione. Na çuditërisht na shqiptarët këtë elementin e fundit e kena plotsu, sepse femra shqiptare e kemi kudo. Mirë, po unë mendoj që ka ndosh mjashtu edhe një, me ditë me zgjedh. Një plak koha Bostonit në Ferizaj i zhdal, dyqan me ble Bostan. Hin me i dyqan edhe po i provon në Ferizaj i thujna me kakao. Tona Bostonit në ren, ju shtoj këforit Amerikan, me një djallë të ri përkthys, po e sheh po përsiri. I thot i djallë, thot për të qatë plakit qa po bën? Thot qa po bën? Thot po e zgjedhin i Bostan. Po thot ja ti që shtu di me zgjedha? Po i pasha zotin, thot o matë mirë i mladon me provu. Ja murri Bostan, e zgjedhi, ja vënoj thikën, Bostoni mirë se pra thikën, ja dhe atina me kërku jam me lëshiqerë. Atër ju drejtu i këforit Amerikan për thot i plakot. Ha, ju shqiptar ta me dit me zgjedh Parin, qysh po dishi me zgjedh Bostonin, larg kishin rrije. Po çështja parlamentit. I paske zgjedh pasaj smet të kohës, sepse zakonisht këto anekdotat e dojnë venin edhe kohën, momentin. Por vend më të mirë se nuk lalës nuk ka, po, por kohën është koha zgjedhjeve shtashti. Një djallë hallegji në Prishtinë, del se ishtë në halt madh me lyp. O, leshtrojni me ndel atë, pret s'ka. Dikur mas dite, filloj me roshi. U shku e hini kë nërës drejt parlamentit. Por pret s'ka, dikur kuzoni mu të ru, e po që nuk po i qëtë kush, u drejtu për thotë, zot, a mi qëtë bre 10 euro se në halt madh jam? Një deputet aty në alë parlament e njeu. E nëziri portofolin, 5 euro jalëshoj. Si po ky 5 euro, tha, o zot, tha, herën tjetër qëmi direkt, mos mi qo për mes parlamentit. Me njëherë mi nalën gjysën. E ja bangjia, shka ke? Ja bangjia, vëlloj, pasaj smet, të pas kanë zit, po më duke të më thonë kjo sofer me tonat mirat e Zotit, jurit në irati që e ka shtrue. Këtu në herë kur preshin postermat, dimën, e kish prej njoni një posterm, i kish thirë tonë këjshin aty, po i thirë dhe një 2-3 me që ja bangji. Mas darke, u quku ja bangjia e dul të këtiri jashtë, se kish nevoj me dol jashtë, po aty do qenë. E lehin ko që shumë kur hini kë, pak si me të ngosme, pi thot mëre me ko tha, ju ko që shumë qenë këtë pare, ky zot i shpis po bre vëlloj, tha kim, tha ko që, tha po, me ton drejtën, tha se kemi prej postermen e ka një derën, tha kanë urdhë doja bangji. Po bre po. Une e kom që atje njonin, që pekëshyri, pa du mi thonë diçka në gudzofsh, e kom këtu sër shashevarin. Syll të i kimi shnice që të. Thash këshyra din pse, po të frikë, po me jep me i mu shfryme nuk jam i zoti për shtav tuta me tonë, apo i merë pak mi uran. Një ashtë edhe nej kongë e merë një me tonë. Po më emër zotit, po hej. Na jem në emision të drejt për drejt, shëqusit e ndëgjusit e din, prandaj normalisht që na duhet edhe komu pregadit për me vazhdu me mishnica, me gojde. Në veçantit e gojdja. Po hej, po. Qështë i ka oda? Dhe sa ti mush frym, dhe sa me folë dhe i. Po hej. I mushin e ti godi hez. Po shpejt i mush. E kirovën për herë mas.
ke shumë për hava, dhe feliza që i ke shumë për hava. Vjen arshikun i jetone mushe sërda, vjen arshikun e të more mushe sërda. Automobilo i qytetit, shemi e mushën e vajza shërit, apo i shonë me kurtetit, dal ka dal, hajde dal ka dal. Në knasht. Patëm një musafir këtë të veçan, special, që ka orën nga Amerika, e që është i ftum shpejt i nodën e Lalës dhe tjetë, dhe ajde tjetë që të afër me ullë në emisionet e arshme, e është Shabaljojshi. Shabaljojshi, dashtë e mjaniz diçka me tho, tash e kem disponimin edhe ma nivelun e ti me folin, se na disponum të bura. E kom një ka njëherë si thojnë ish nguca keqaj. Po, Po, unë këtu i gjeta do nguca mirë. Se me në këtu dhe me kongë, me fjallë të mira, po më gacmoni edhe mua. Edhe po mu i me najtë ratë, pa u përzije. Një herë ishë organizu një mes, zgjedhjen e mesit atje në Amerikë edhe rastësisht mra puna edhe mu me shku ati. Kur shkoj e gjoj një mik timin edhe mik tuin. Nuk pja përmen janin, po përshënes pe i këtuit se e dinaj kush është. Kush është tash njëri, thash këtu, thash mërë, tha, Piloni, Fisteku, thash miri pas ki zgjedh ton këtave, që to jo për zoten, se ky me pak dit me zgjedh misin, e ki zgjedh gruën e vetë batu. Qërë ty nëse të qesin në herë njëri atje, e zgjedh misët, zgjedhit mirë, se kem dhe t'jem të rinë, asaj dhe të në lidhë me ku me dit në vyne e varpune. Këshojmë, qyrim. Hajë bon Shabaljojshi, a vazhdoj me kongë? Po, vazhdoj. A brëm zdi mu një kongë, kur kële një bukurën të në zdi mu lojë? Hajde bon fshi.
Na knaqë mëne, pa u lëtë farta si ka luta. Ja, po. Ne u knaqëm, edhe shqyquse dhe gjusit po, Shabaljajqi, i ke arë nga Gorbeti. Dojmë i përshëndet gjithë gurbetqarë që jenë të në për qjelë. Ku dhe janë? E veçme za ta në Amerika, po. Ti ki malë para dhëun. Në thu diçka për malën para dhëun. Unë e kam malin pra dheun, po pasi që jem prap fest flamurit, 28 nëntorit, si për qudi më kanë mbet para 20 vite disa vargje nga një mik imi i cili ka vdek, po sa që jemi këthy nga lufta. Dhe ajo është qelë bardhaj. Dhe nëse mund t'i realizoj ato që kam kanë mbet në kokë, të të mundohem, E provoj. kur se deshti shqipja e në gjakut. Por që ti bësh armikut që vjen ndërë të prapë. Ta shkel fushën me ato tavore, e ti ngrit qadrat në shkel tavore. Ta merr bukën e ta shkel kripen, ta mbyll gojen e ta shuan dritën. Ca armiq kaluan shumë janë me emër, por asnjë armik jo nuk pati zemër të qëndroj për gjithmonë në këtë troje zjarri, ku frimon e gjakoset prore shqiptari. Edhe hynë e duelën e grella të përflakura, me faqet zezë e rrobat të përgjakura. Edhe ne na cuptuan, por nuk na sosën. Sepse ndër luftra dhe ndër furtuna gjithmonë këtë troje në mbushur me burra të besës, me trimat mejdanit që në troje dveta i banë balë dushmanit, e në troje të huja kurës patën lakmi, veç atje ku shqipja bive u jep gji, veç atje ku krojet akull në shtekt valit i bien dhe shamirit, ja shuin etin shtektarit, ja freskojnë balin edhe zemrën mikut, e në fytë për herë i mbesin armikut. To troje u pushtuan, por jo, nuk mbetën kur pa trimat historisë e as pa flamë. Njëmët. Ne knaqëm me të vargje. Knaqën qofshi gjithmonë, për sigurisht që jemi të knaqën kur jemi gjithë kështu së bashku. Sigurisht. A pja thunë? Pja, tha më dhe një me lahut ndohë. Hajde të ngojna. Samine bale
Zemrat knoft. Bashkë me ju. E marë burra që këtë të bime ka që të bukra, që dhe shqosit e ndëgjosit për na për qjelin, për na shohin, po mund bjera me fillu edhe me ugzu që po fillojmë. Po bohna pak i kesh në fund, se du të më hosë tash, edhe pak po vazhdojmë e jem ka fundi. Po që ka me bon, çdo gjë që fillon, edhe mbaron, po i shodha e vështë shërate, takome dhe herave tjera. Tash, një vallë instrumentale, por para se me i ra vallës, ka monet e fjallë. Shqyqusit e ndëgjusit i përshëndes. Ku dë që janë, ku dë që na shqyqojnë. Miru ta kufshim, tejtën e arshme. Përshëndetje, këtu nga Udaljalis.